The Russell Lizard, your boss, Parasisio, your boat, we call Tmirat, the Veta, the Tliga, the Veta. Then it's a Muslim realist, Nando, the Nedat Mira, Mirpa Nando, the Nedat Liga. For Tmirat, if I'm in the name of Allah, there's a part Liga, the problem, it's in Nando, the Bain, Sauber, the Durim. Zal të muslimonin të ditë qështje e mbaj. Për nga mejrë e së në thotë është për të habit me qështje në muslimonit, kur ka të mira e falemdëron Allahum, dhe nëse kur ka problemet, liga, fatkecia, bandurim. Sot në dhe të lasim, ose sante dhe të lasim për sabrin dhe durimin, tuke e di që në njeri për me përparun këtë botë, e pas të me fitu botën tjetër, pa tjetër du të me tjenë dërintar. Por si pas asaj që ju e keni vendosë si iniciativa vepra dhe në keni dhënë temën dhe në keni caktuar dhe librin prej ku ne flasim para jush. Këtë libër është 40 hadithe mbi moralin. Do me thonë, 20 hadithe në këtë libër përmendën, të gjitha hadithet kanë bëjnë me moralin. Edhe durimi ka të bëjnë me moralin. Zotin ai që nuk ka durim, edhe mund të quhet edhe më pak i moralsh. Do të thotë ai që ka durim, do të thonë ka mundësi të arrin moralin ose të jetë i ngritur në aspektin e moralit. Një hadith që e ka përmend ai i cili e ka shkruar këtë libër Ahmed Muahaki, Allahu xhelashan e shpobleft, thotë transmeton Ebu Said Sa'd ibn Malik ibn Sinan al-Khudri. Kështu e ka emrin, ai që transmeton këtë hadith. Radiallahu anhu, thot në Medine, njerëzit ose ansarët, që të jemi më i qartë, ansarët janë ata që e kanë prit pejgamberin sa kur është mbul, kur ka emigruar prej Mekës në Medine, kanë dalë dhe e kanë prit difise. Eusi dhe Khazreji. Për nga mështëm atë difiset i ka bashku, i ka vazru, edhe i ka quajtur ansar. Dërsa ata që kanë emigru nga Mekja në Medine, quen muhazir. Këtë që është e këni ndëgju e dini, vetëm ta përkujtev, tja përkujtev vetës e pas ta ju. Mirë po, ansarët kanë kërku nga për nga mështëm i ka dhamë. Kanë kërku në di, kjofshin pare, të holë, ose diçka nga ushqimet e lejleshme. Mirë po, se herë që i kanë kërku, ju ka dhanë, dheri sa kanë baru, edhe nuk ka pasë me që kanë me dhanë. Dhe për janë sëmë ka thamë. Atë që e kam unë, nuk do të magazinoj, nuk do të ala anash, po do t'ja apë të gjithë juve. Mirë po, a i cili përmbahët nga lipja, se me kërku leto, si me e bo, mësë me kërku. A i cili përmbahët nga lipja, nga kërkimi, Allahu Gjeleshanu thot, atë njeri e bënd të përmbajtë tërë. Të më thonë, shumë lejtë o me dalë, mi thonë dikujtë, a me e një denare, me e dhët denare, me e një që denare. Mirë, po si të bëhajme ne, që t'i apim dikujtë, jo t'i kërkim dikujtë. Pas të vazhdojnë dhe thot, u omejën të sabber, ju sabbihullah, a njeri që bënd durim, Allahu Gjeleshanu e ban durimtar. Edhe ai njeri quhet edhe durimtar. Thot, punën më të mirë që mundet njeriu me e pas është durimi. Domthonë, ai që e ka durimin, asnjëherë nuk gabon. Ai që nuk e ka durimin, gabon të shtëpia, gabon jashtë sa dalë prej derës, gabon shkollë, gabon me shok, gabon duke ecë, vetë edhe duke flet, gabon. A dhe vetë me lanë dhama i që sot durim nërvëzohet me që sot dhe gjumë. Thunë që si a ka fajnë dikush. Që nuk ka durimtar. A i që o durimtar, flenë rahat, ndihet në mesin e shokëve rahat, në gjami ku shkon nuk nërvëzohet. Një po dhe njërë shkën gjami edhe ka më e zini. Edhe që s'ka durimi, pëse vese nisi ka mejtën, atë do me thamë. Një atë divë e këthen kokën. Se nuk ka durimtar, të kishku në gjamitash. Nuk është puna jote kur nisë dhe kur kryet. Ka imam, ka muezin. Puna jote është me bo durim. Por pos në qofë se ka diçka me të vërtet, që nuk shkon, atër duhet të reagojmë. Edhe atë në mënirë
më të qetë, që mos të bëjmë problem vetës edhe tjera. Allahu Gjeleshanu në Kur'an thot, ja e ju helledhine amen, oj që keni besuar, dhe me thonë tash ju drejtohet besimtarve, ju të gjithë njerëzive. Ka në Kur'an, dylloj thirje, ja ju hel nas, oj ju njerës, edhe ja ju helledhine amen. Tu Allahu i drejtohet besimtarve musliman, oj që keni besuar. Osbiru, bani durim, wasabiru, edhe bëhëni të durueshëm. Dhe me thonë, unë tash, bëj durim, mirë po dhe bëhëmi durueshëm, kur ti ma thonë një fjalë, që realisht unë duhet me reagu, po s'reagoj. E mbojmë lefin, vetë vetë. Kalane, se zili njëri që është i pa durueshëm, prap i bjen pishman. Shemë të në që më ke thonë një fjalë, të likë, të keqe, edhe unë të kthej. Ti një unë di, ti di unë e katër. Pra pas të e kërë shkënë shtëpinë ti me thamë, pëse veja kthejva? Nuk ka njëri që nuk i bëjmë pishonet. E kërë ta thotë dikush në fjallë, në me thamë, bëhëni durimtar edhe bëhëni të qëndrueshëm. Thotë, vara bitu, edhe rinit e përgatitur. Por qëka të qëndodhë? Ama edhe kërë të rinit e përgatitur, kjo prap ka të bëje me durimë. Vëtë të kulla edhe frigojën Allah subhanu tala, le allekum të flihullë. Në qëfëse ju do një të jeni fitimtar. E fitimi në këtë bot arrihet me durim. Nuk ka mundësi me në lexoni libra, Kuranin po se po, edhe hadithin, por edhe libra tjera. E shifni se durimi njerëzit i ka ngritur. Ndërsa mos durimi njerëzit i ka poshtësuar. I po njerëzit për nuk bëjnë durim edhe bëjnë problem. Vinë të njerë të vrasja, vinë të rahja, vinë të hidrimi ndërmet neve. Pse? Nga mos durimi. Në qërëse kemi durim, as vrasja nuk bën as kush, as fjallët në dita nuk flasin ndërmet vete, edhe pse aj të ka thonë një fjallët i bën durim. Aj e shëfë si ka gabu edhe, ose direkt, ose indirekt kërkon falje, a në duhet me tjenë përgatitur me falë gabim. Mirë po, fjallat durim, ose sabër, edhe në gjurë arabe, po në shqip të apërkëthejmë, do të thotë me bon durim kur është në zarë njëri ju. Se kur jena mirë, s'ka nevoj me bon durim. Ta është përshemi dhe nga hatë, diku shpi espresso, diku shpi macchiato, diku shpi uj. A ka nevoj me bon durim? Nuk ka nevoj. A ma marë të tëra, diku shpi me në thonë një fjallë. Po e gjenë, pse në tha, në sinat i bon s'kujt keq, anë, në sinat i bon keq, po ajë, a i mendonë që ne e kina gabim, a i ka mire të thot një fjallë. A ma në du të me vazhdu, më bëndirim. Në më thonë njeri u kërë në zërë, kërë ka problem, kërë ka fatkeci, atëherë, shifët se e mi dërintarë. Pejgamberi a.s. më thotë, a sabru fësat me t'il ula. Njeri u du të me bëndë dërim dhe sabër, kërë ti ndodhë problemi, në atë moment, që ato 2-3 sekunda, 5 sekunda. Se pastaj ti edhe me vite me jetu, e ke krijat në që se ke bon një gabim. Atëherë atë mund është me regullu me taube, me pendim, dhe i zotit duke i kërku fali ati që ja ki gabu. Ama në momentin e duhur, a e 1 sekundë, 2, ose 3, ma shumë nuk zgjatë. Si andra, e ki pa andra, e shef andrën dhe thuti se me vite ka zgjatë. Lufta në andre, ku e di unë e ikë prej dikujtë, a e asë 1 sekundë, 2 sekunda janë pyjtë. Edhe njeri ju. Ta ka thonë një fjallë dikushti, në atë moment dush me bon sabër, nëse bon sabër, kalon. Nëse nuk bon sabër, qëka ndohë? E bon e gabimin, të është duhet me mqumë mosë, të ka tjeri, të ka pasha Allah një. Qëko thuj që unë nuk e patëm me një jetë keqe, që të afrohës qëse, ose të pajtohës. Thot, djetarët e, ose ata që miren me ilë, me dituri, kanë thonë, aji që bon durim, është sigur me bon luft me vetë vetë. Është e vërtetë kjo. Do më thonë durimi, sigur mu rrejt në boks me vetë vetën. A mundut mu rrejt njëri, s'mundut. A mo me embajt mlefin dhe epshin. Edhe mendimit e liga, njëri ju kur donë mi largun nga vetë vetëja, i vjen gjihadu nefs. Do më thonë, kemi ne obligim me bon luft me vetë vetën. A njëri që e fiton vetë vetën, është durimtar. A njëri që e hum nga vetë vetëja, a nuk është durimtar. Por atë qëkak ne kemi nevoj të bëjmë luft me vetë vetë. Ta shumë në pëse flasë, nuk me thonë që unë jam ma durimtarë si ju. Mu me thonë dhe shtë një fjallë, dikush unë dhëtë herë në agoj. Mirë por, ne qëka duhet me më?
nuk duhet veç me fol, po duhet edhe me punu, me vepë. Njeriu mundet, për atë qka ka Allahu në Kur'an, thot, lime të kulun e mala të falun. Pse e thoni atë që nuk e vepron. Duhet me mat njeriu mirë, kur ndo njëherë i vëndon vetës vijat kuqe, unë e se kaluj. Ku ta shesh nesër, ki kalu. Ki kalu vijen e kuqe. Vijat kuqe, Allahu Zishan ka vëndu. Harami është i qartë dhe halali është i qartë. Është e vërtej se ndërmet halali dhe haramit ka qështet që janë të dishimta, për atë qka për nga mishtam, në mësan dhe thot, largohni nga qështet e dishimta. E kush largohen nga qështet e dishimta? Sabri dhe durimi. Ajnë që ka sabër, nuk shkon atë në gjuhën tonë me thonë me ras kryen kamas. Ta shofë që ka paska këtu, ta shofë që ka paska ti. Bambe sabër i të shpia, e. Pse vez dola, kitë pas ka ndarë, hajtë dalë edhe unë. Sa të shkojshë atje, shimbole, e hanë i shpullë për i dikujtë. Pse se afrohësh në vende që realisht nuk janë për ne. Por atë shkak, Allah në Kur'an thotë mos, nuk thotë mos banë zina, po thotë mosu afrohë të zinaja. A jam i qartë. Në që fështë shkanë stadion, a mundësh mësë me e pa lojën? Ke himë stadion. E shef njëzë dhe unë, vëllon stadion i konë, e ki pali, valla i konë mëshirë, si që konë pëhohet, stadion i konë. Pse si i afrua dhe, ke me pa futbol, dhe normal. Ke shku në kafe dhe, normal që ke me pini espresso. Ose ke shku të dikon, unë jam dërimtar, sabërli. Ke shku në vende, që nuk të takon ti me qenat. Edhe kera në gjëna dhe sënë bana sabër. Sënë bana sabër dhe dërim, se ke shku në vendin, ku veç ti ndështë e i sabërli dhe dërimtar. Edhe krejtë që e thonë, hajde përse, punë e madhe, më që negin e gabu, gabu edhe ti. Edhe njëri u bjen prej e këtire gabimeve që realisht ne askush prej nesh nuk është me laike, me laqe, të gjithë ne jemi gabimtar, gabimtari më nëmish është taj që pëndohë. Sabri, djetartë, e kanë donë tre kategori. E para, kategori e para kanë donë është me bon durim, duke i kri urdhrat Allahut. Në gjuhën arabe thuhet as-sabru fi ta'atillah. Që realisht shumë sabër kërkohet prej nesh. Për shembull, çka i vjen kjo urdhrat Allahut me i kri, me fal sabahin edhe kur është nxeft, edhe kur është ftoft. A duhet me pas sabër? Durim, a duhet. A më ne mund me bo durim, me dalë gjami edhe mund me qenë shumë durimtar pës me dalë gjami. Në në ndërqeve, dimit, përshem, kur onë minë nësë dhejtë, sa va. Tu duke e si se ti duke të vetja, 20 vjeqari, i ri, në kohën më të mirë, kërë të shafë shatë plakin, para ti, tak, tak, tak. Nuk thamë që duke me të ardhinatëve, duke pak gjelos me qenë në veprat mira, njëri ju duke me qenë gjelos veprat mira, jo në veprat liga. Aj, për ti, sot ke dole dhe më javë në arshme kërë të vjem. Aj, del për dita i plakë. Që në trinë nga pak, hame saj. Pa, pa, me, i ka të bidate. A, ne e knacem në sikina të bidate, a më në sabat në gjumë. A jam i qartë. Nuk ka nevoj ne mi studiu njerëzit ata, kushë si. Allah dhe shani i dinë mëse mini. Ne duhet me mbajt vetë vetën dhe me i dhonë mënsi vetë vetës me bon vejprat mira. Por atë shkak, haqë i përshemë. Në haqë për shkesha, dush me pas sabër. Po pa sabër, se një delë qësh, agjerimi Ramazanit, Ramazan, a du të me pa sabër. Zeqatin ku të e pëshëllë, a ty të me pa sabër, durim. Se shëjtonit të tej, ajde si vjetë lene, e si ki i rejnët pak, e për 2-300 lërë nuk dalin parët, në me thonë, duhet me qenë durimtarë në kundrejt shëjtonit dhe mësimeve të tia. Në me thonë, veprat mira, më slasim për respektin dhe i prinderve, për respektin dhe i fqinjerve, për respektin mahalë, për atje ku mësojmë, për atje ku punojmë, krejt këto janë urdhra që si dhe të cilemi në mesin e njerëzve. Edhe në duhet me qenë ata të cilët nuk ka nevoj me folë për me udhëzu njerëzit. Sa Allah i udhëzu njerëzit, por ne me veprat e tona, me punët e tona, heqës duhet me folë. Së që këtë më shofë dhe valla, që ki djali mirë ka në. Që ka si thonë tjerë taj durima, durimtarë, e falë namazin, shkon e respekton prindi, shumë hek ka kërku nga shefi, nga drejtori, me lëshu prej pune, një orës e djorë, me shku në spital, me vizitu prindin. Kretë këto janë pluse, që ti ndo është të duken shumë punë vogla, ma dikush që të përcjell, i duken fundoja.
Do më thonë, ne duhet me bo durim kur ta adhurojmë Allahun subhanahu wa taala. E pa, e dita, duhet me qenë durimtar kur të largohemi nga veprat e liga. Nëse nuk kemi durim, a mund me mu largu nga veprat e liga? Nuk mundi me mu largu nga veprat e liga. A veprat e liga ka me mija, me miliona. Si se la vepër që nuk është e mirë, është e keqe. Shembull, nëse nuk e respekton prindin, çka ke bën? Ke bën mos respekt, është haram. Ne nuk duhet lidhemi vetëm për 5 kushtet e islamit ose për 6 kushtet e imanit. Ka shumë rregulla tjera. Që ndoshta ata bin sebeb për më uzu më shumë. Do të thonë duhet me qenë durimtar dhe sabërli ndaj ose kundër haramit. Se harami ai i ta zbukuron shejtani, dashtë apo zdashtë. Por çka ka Allahu dhe Resulu thot el malu wal banun zinatul hayati dunya. Pasuria dhe fëmijët janë zbukurimi i kësaj bote. Edhe lloj-lloj zbukurimi ka kjo botë. Edhe tash ne sipas rregullave që Allahu na ka caktuar dhe pastaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na ka caktuar ne duhet me vepru. Jashtë asaj i te kalojnë kufijt. Nëse si te kalojnë kufijt atëherë vjen edhe dënimi. E treta është sabrul masaib. Durimin ndaj fatkeqësive. Fatkeqësitë vijnë pa pritmas. Fatkeqësia më e madhe është vdekja. Edhe ne se jemi të përgatitur me vdekje. Këtu që jeni ju edhe unë, askush nuk e ka të garantuar 60 vjet, 70 vjet, 80 vjet. Me të vërtetë është mesataria e jetës së muslimanit 63 vjet. Mirë po, është edhe prej shenjave të kiametit ku njerëzit do të vdesin pa pritmas. Asi se morë s'ka t'jeni, asi t'i problem se ka pasë vdicë. Ama ne jemi përgatitur për me vdekje. Edhe kur des njeri ju, ata tjerë ta jenë përgatitur me mosatë e ndërim. Muslimani është i obliguar me vdekje. Muslimani është i obliguar me mosatë. Thotë Allah në Koran, ja e ju helledhina amenu, ojë që keni besuar, ista'inu, përgatituni, ose kërkoni ndihmë nga Allahu Gjeleshanu, bëhni durimtar edhe falje namazit. Do me thonë, me kërkun dim prej Allahut me durim edhe paset duke falë namazit. Mirë po, durimi këtu është sabri para namazit. Pse? Se një njeri që nuk ka durim dhe sabër edhe namazin se në falë rahat. Ose lëviz, ose i pegan dikush, ose për pak nuk shkon në xhami, ose kur i thuti e janë xhami, disi reagon keq, e ngrit zërin e kështu me radhë. Por atëskak, ai që do të më falë, para asoj duhet me kjenë durimtar dhe sabërli. Një njeri që nuk ka sabërli edhe namaz lëviz shumë, i pengon imami, shumë gjatë këndejt sejtë, ose shumë shkurt këndejt ruku, shumë gjatë në ke falë sabajnë, shumë shkurt në ke falë akshamin. Në më thonë një njeri që pa sabër, këtë punët i pengën, ama aji që anë durimtar, këtë se ka gajnë. E falë gjatë, e falë shkurt. A ka ndonë mirë, a s'ka ndonë mirë. Po aji sabër. Aji banë sabër, ka lithë, mëse imanëmit edhe kërkon të Allahu dhe shantë ja falë gavinët. Sabër, kur thirin në rrugë të Allahu subhanu talë, në të gjithë, tash e quajmë vetën tri, që pretendojmë që popullin tonë duhet me thirë rrugë të mirë dhe me largun nga veprat e liga. Mirë po kjo vepër e madhe shumë nuk mundet me ndodhë pa pas durim ne. Ne, unë e ju, në që se dikujt do në mi a thonë një fjallë, shemë allaj, ka dëshirë mi lujtë ato loto lunë, sports ka lunë, nuk lunë futbalë me ushtru vetë vetën trupin, por mirët me qështje që janë gjënahat, ndaluar, edhe ti donë me ozuat, donë me mësuat, mirë po ja thubë me vrasi, ja thubë me nervos. Edhaj në vend se, nëse ka lujt në Saba, kur ti thuj shtja janë njësë edhe në Saba dhe në drejke dhe në kësham lu. A da vetë kjo? Ta është dush me ditë si mi a tha. Edhe jo mi shku atje ku kote e mushat, tiketin atletën, e, hara, ka, e shkodës. Ka e blen tjetër, ose
Ti mu ku të dush me ndalu me zërë, më ne që di kam, me SMS, vibert. Shko mu shma nja, rallit e pja, disë, umit të upë. E këti e pja një, du më thonë, u pale këtja mas një avë. Pse se ti, kur ke dash me mësu mu, nuk ke dit me mësu mu. Se ke qeni i padurueshëm, jo dërim ta. Për nga me islamë, kër i ka folë dikujt, ato ja kanë këti fjallë, i kanë thonë, jo, Muhammed, as ja Rasul Allah se kanë thirë. Mirë për ka bon sabër, ka bon sabër, deri sa ata janë udhëzu. E njëri u pastaj kur të udhëzohet, a i bëhet i rahatshëm, edhe a i bëhet durimtar, edhe qka do që i thu, nuk e ka problem se e ka kuptu. Mirë për a i që ende ka probleme me kuptimin e fesë, me kuptimin e jetës, a i realisht ti kur i thu, a i mendon që hiç nuk dhe gjanë s'ka thu, a i se ki gabime ka. Pa në mësliman kemi ram halë. Qka do që ndodhë në botë disi neve në akuzit? Qka do që ndodhë në botë neve në akuzit? Pse e ka një popull që shumë i mathë, mirë po realisht shumë i përqavë. Shumë i përqavë, musliman të realisht në botë jam shumë përqavë. Po që e më dhe ku kitë vendet në botë mundohen të bashkohen, në musliman të mundohemi të përqavën. Që përndaheni. Ajo vlenë edhe për të ne këtu, edhe për të gjithë muslimat, se feja islamë s'ka vëqë për Arabë. Nuk o feja islamë e Arabëme. E dikur shahën Arabët, o Arabët, punë e madhe Arabët, ne ishe mundur këtë fejnë ato me ndru. Qëka ko lidhe? Pse Arabët e ka ndru fejnë, nuk do me thonë që shko islami. Islami nuk e Arabëve, as i Shqiptarëve, as i Turgëve. Islami të gjithë njerëzive, që e besojnë Allahun subhanahu wa taala dhe janë durimtar. Kështu duhet me kuptu. Ne e sepse shqiptarët, 1 milion, 2 milion e lanë fejtë, po e drejta e tyre, e ka lanë 2 milion e pranon të kështë tjetër. Ama muslimant nuk munden me ndalë. Muslimant kanë me rëzu, muslimant kanë me shku për parë, pa tjetër. Se kjo mësimi Allahun subhanahu wa taala, kjo premtimi Allahun subhanahu wa taala. Mirë po për me jetu më mirë, duhet me qenë shkolluar, duhet me qenë të bashkuar, edhe duhet me qenë të rrimtar. Se i përket davetit, Allah në nëshanë në Kur'an thot, fasbir, bandurim, kema sabere ulul azmi minë rrusur. Ashtu si kanë bon, sabër, penga mërë që qënë ulul azmi. Janë pengës, Ibrahimi a.s. Nuhi a.s. Musa a.s. 3. Isa a.s. 4 dhe Muhammedi sallallahu a.s. 5. Sa zatën e pejgamberët më shumë të që kanë hejkë. Edhe më shumë të kanë pasabër. Jo. Pse Allah u lëshanë në mësën si pas vejprave të ullu lë azmi minë rusër. Para më delë, qëfëse ka hejkë dikush. O Muhammedi e islam që ka hejkë shumë. 3 vjetë shkretim. Nuk e ka ditë kur ha dhe kur s'ha. Nuk e ka ditë kur ka me pjuhi dhe kur s'ka me pjuhi. Pra prej Mekës, disa fise, ju kanë dërgu fshehur azi, ushqime dhe ujë. 3 vjetë të izoluar në shkretinën e Mekës. Neve në ka izolu, dikush dhe rritashe. Mas në ka izolu, por ne vete këna izolu vetë vetë. Edhe njëri ju për dhe valla, one se ne baj, s'munda. Edhe rritë e shpija. A tjetin unë sëmë punoj, gjithë ditë në kafe. O, krejt punë të mundë shmi bo, dhe që atë donë. Kjo pa atë kodrën e madhe, delë para kodrës madhe, edhe thua, se e madhe. E disa kodrat ndohë e njeri ju i ka bon rafsh. Kjo kodrë e madhe, ama tunelin. Delë kanë e tjetër. Kush i ka bon? Njeri ju i ka bon. Ama punëtor edhe sabërli. Ama njeri ju dëmben dhe pa sabër, asë gjanë se mba. A i vinë mërzi edhe bukë ma. Eja, vetë qorë ma pi. Se i thotë, më stalo dhe i gojën të hangë mishin. E qorë bëti. Me pas mundësi, thotë o zotë, banë me mundja 10 vjetë, që e tonë ishë pa bukë e pa ujë. Se i vinë mërzi me hangë edhe bukë. Ose me piju. Dhe me thonë, mërzia, me mërzia, nuk ka përparu askush. Nga dembelia, nuk ka pa hajrë askush në këtë botë. Edhe, realisht edhe botën kjetër hangë. Ata të cilat Allahu Kur'an thot: "Walladhina sabaru ibtigha'an
ibtiga wajhillah, ata të cilët kanë bërë durim vetëm për hir të Allahut subhanuhu teala. Tash ka dallim edhe durimi. Donjëherë durimi nuk është për hir të Zotit. Është durimi, ndoshta realisht ti ja ka lënë me durimin që e bën. Apo nëse e bën për hir të Allahut subhanuhu teala dhe sevap. A jam i qartë? Donjëherë njeriu ka shembull bën kinez i sabër, bën hinduz i sabër, bën ku e diunë. Se cili njerë që e ka loj loj feja atje, loj loj bindje dhe ideologi dhe ata bëjnë sabër. Mirë, por nuk kanë se vapë. Por në këtë botë ja kalojnë, se me sabër, se cili përpara. Mirë, por ne musliman, kur bëjnë sabër, edhe e shpëtojnë vetë vetën, familjet tonë, shokët tonë, por edhe marim se vapë. Ndërsa ato tjertë, krejtë regula, mirë po se vapë nuk ka. Kush ka qeni sprovuar mësë shumëti në këtë botë, për nga mërtë. Për nga mërtë Allah, në qëfë se të ka ndodhë një fatkeci, një vdekje, që e më dikujt i vdes fëmiju i vogën. Mendoj e për nga mërtë islam, krejtë djemë t'i ka vdekë, 2-3 vjetë. Në qëfë se jejë se murë, mendoj e se për nga mërtë islam ka qeni se murë e shumë për nga mërtë tjerë ka qeni se murë. Nëse loj loj problemi që ti ndodhë dhe se mu, ti tash më se shifë atë që është mirë. Kthe historinë shifë atë që është keqë. Edhe i ka kaluar të problemë. Thuhet, për shembull në aspektin ekonomik, mos e shifë atë që është mbiteje, po shifë atë që është ndërteje. Shembull ti i ki 200 euro në mujtë, edhe ki 5.000 euro rogën. Edhe tash du të mos mund, se i 5.000, ki 7.000, ki 3.000, po ka dalë, po hajtë të tjerë që s'marin hiqë, ti prapë 300 euro në mujtë, e kitë që s'merë hiqë, dhe më thonë, mësimi është, mos e shifë atë që është mbiteje, në aspektin ekonomik, për punë që mundesh me ra prej e gabimeve, se shifë atë që bën ibadet, mos e shifë atë që nuk bën hiç, po shifë atë që është i fort me ibadet, edhe mundohet t'ja shkojsh ati. Shifë atë që jep sadaka shumë që mundohet t'ja shkojsh, shifë atë që mëson shumë që mundohet t'ja shkosh, tu po, ama në ekonomi edhe në disa vepra që njeriu mundet realisht demoralizohet, mos e shifë atë që është mbi teje, por e shifë atë që është ndër teje. E këne të gjuhë historinë e Nuhit, se sa është do sabër me bo. Me djallin e vetë ka posë problem, me bashkëshorten e vetë ka posë problem. E, 900.000 vjetë i ka thini zinë fejtë, edhe prapë i kanë thonë, ja. Unë e ti me të besu. Ti për nga mërë, ja. U ka mërzit, u ka demoralizu, u ka posë sabër. Edhe në fund sabri, qka i dhuroj Nuhit e sëmë sabri? Krejt tjerë të shkatrun, Nuhi ma ta tjerë që e besun Allah në shpëtuar, i bërna një shpëtuar. A i djole vetë i për dikun lartë në kodrë, thotë muë, s'ka kush më fundosë. Sa ti si jam urmenja që uj a rip. I bërë kur ndodhe tërmetit e në njëherë janë njësi bagi, të tërën dritë me latrit. Edhe njërzit janë njësën me shku në përpartje. Edhe unë shkova, bagi të njërzit hikën, me një shpi ishin edhe në kitë parkë ishin. Edhe hajë thashtë shkoj, edhe unë e frigona, më disi natën për shemë me mëllon vetë të shpija frigna me flekët, dhe të pa e ka dritën. Amo që e pitërmeti, që s' frigna, amo ju. Hi, ka në këthe o prapë. O që se nuk ka zganë, unë e si hiki. Po ti si hika, më të bënd televizori ka krija këtë dritët. Po të dritë të nxerët, atë e në krija. Dhe më thonë, shkoj krija. Pipi as nga lëkit. Edhe, po ju thamë, ju a, hiqë s'keni sapër, jo, ma sapër lise në s'ka që jashtin ato nejtë. Po thash, ju pse me ndonin që të shpija kur t'jeshe, kur t'ndodhe tërmeti, ka me t'rokë stubi, ka me t'rokë kujtë ju në televizori, ka me t'rokë. Pse se me ndonin që kur t'ndodhe tërmeti, Allah në shumë që kitë parkin që një ju e qarë, në dy pjesë, ju fundosë, juve dhe e banë park prapë. Mirë i kivëlla, po dhe ti tërmetin e me ndonë, si do ti? Vecë zgradët rëzohën, edhe shpijat dhe tre katë, ato një katë nuk rëzohën. Kivëlla, bashkë ato një katë i gëlltit, si shef iqë. Edhe ajë djali Nuhit, a.s. me ka mendua, ajë si ka dashtë. E kërë, kuptoni lidhën ku pëtu me lidhën. Se nuk mendohën punë që Zotë i gondorë si pas mendjes tamë. Zotë i e banë, kështu vërshimet, ama ujë i mundu të më arritë dhe këto. A njeri ju ka të rejtë me bo matematikë. A mo se arritë dhe këtu,
s'ta ka marrë menja. E, mëse, qka duhet me bo? Kur të nëmbulloj ujë, duhet guma me basë, duhet anije me basë. Se krejt nuk din me nëtu. A, këtëran? Krejt nuk din me nëtu. Shemë dhe se di unë, 2-3 vetë, 5-10, 100 vetë. Jo rasisht, për në shtamë në kam ka su, ka thonë, mësoni fëmijët e juaj nëtimin. Apo, e gënë dhju këtë adipë? Se 70% e ujë. Mos dalë prej temës. Se, dur, s'ka qenë durim ta në fejë, ka qenë kundra fejës, kundra babës vetë. Edhe i hipi të kënë lartë, a Allah dhe shanë edhe e mbulloj dhe atje. Edhe atë edhe bashortën e nuhit e resenat. Mirë po nuhi sama, boni savër, boni savër. E luti Allah në, luti Allah në gjithë atë jo zë, nuk jo zë Allah. Edhe janë ndaloj, tha, as ti, as Ibrahimi, as as kush, as Muhammed s'nam janë ndaloj të mojë, për shemëm, dua për e bugjenë, për disa njerës në Mekë. Se ato të garantuar me dënin. Thot një prej djetarve, tre gjëra janë që njëri ju mundet mi bon këtë botë dhe fiton gjenetin. Bën një mend mire para, kur njëri ju i ndodhë një fatkeci, mirë po e në shefat që i ka ndodhë fatkeci, që i më kallë një smundje, mirë nuk lafdrodhë, nuk të e, mu, që ka të dhem t'i thomë, e, mu djem ka dhim, unë e kum duru, t'i asën durana. Nuk banë mu lafdru me këta punë, se me të vërtejnë dy kushë ma shumë durimtar, mu me po pak mja një tek dhamin, dit në atës këtë mjeku, se në dura hiqë. A më ka dy kushë, pa ashtu inekcijame, di? Vi apunan dhamin knaqësh, t'i apunan hiqë, e shore e knallë një sure. A më ka dy kushë, si ta shohat inekcijamin, ja laki. Frigët, dhe mba, frigët, se nuk në pyjtën të është edhe sabri, sa në pyjtje frigët, dhe më thonë a i cili, embullon fatkecijin që i ka ndodhë. E dita, a i cili embullon së mundjen. Edhe e treta, a i cili embullon dhanjën e sadekas, nuk lafdrohet. To kitë kanë bëjnë me sabër. A i që s'ka sabër, e vendosë, të une kam ja dhanë filanin 100 dinarë më s'kallëzej. Nuk i të regoj s'kujtë. Sa që kojnë kafe, e i ja dhash njën 100 dinarë. Iqë me pa sabër. Me pa me sabër, pa këduro, iqë me s'fall njerë. Hiqë si ndëra, i tjetëri dhe, e, alo, si ka, e, duke si shtotu më dhimë, diqka. Alo, si ka njësat, si dheme, di? Por rime njëzë që janë se mu, njëni këtu më dhemë, dhe, valla dhe mu janë njësi më dhimë. Realisht edhe smundet që i kemi, duhet me imbolusë, nuk o me imbolusë, ladrusë, si njëzë që të banë më rakë. Shemë më këtë, june, diqka që shtu më levisë, edhe kur të njësë ti me thonë, valla dhe njëni, së tu i kishë levisë, kishë dhejkë. A i tjeti dhe shtu i këshin bo 12 mjek operacion, s'kish pëtu kish dhej. A mu bashkë qatim leviz një qka, në dridhë. Edhe më bona më ragulla, mëse e thëtë, ban sabër. Ku ka me ban sabër? Bajni sabër ju kur t'falni. Matja pak më abetin e qkeni të fone, si një të fone. A jemi qartë, dhe njerë disa pun duhet mi mshef. Edhe kjo prej sabrit, mi mshef, po se selisht kur të amim sadekan, kur kemi smundje ose kur kemi musibete. Të ndërshëm vëzër, ne si musliman në ka hije me tjenë durimtar. Për ndryshe, edhe musliman edhe jo durimtar nuk kanë regullë. A kene në dhju më laferinë, thonë edhe musliman edhe smatan nuk shkanë hiqë. A kene dhju kërë thonë. Si dhja unë YouTube, a më kështu e ka thonë. Pare, nuk të kaj edhe musliman edhe velave, une, si për gjëna. Muslimani duhet me qenë i ditur, duhet me qenë azgan, duhet me qenë sabërli, duhet me qenë dardhënës, duhet me thonë, kitë mirat muslimonit duhet me basë. A mësë shumë ti, duhet me qenë durimtar. Inshallah Allah në uzan, inshallah Allah në uzan, inshallah Allah në uzan, edhe të gjithë së bashkë, në zhenet, në salamu alikum, rahmetullahi, vë brekatë.